Mirëditë të gjithëve, përsa e përfunduam një takim të radhës me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, deputetin Lumir Abdigjiku, të cilin e falenderoj për bashkëpunimin, mirë po në të njëjtën kohë më duhet të konstatoj që bisedimet rezultuan të pasuksesshme, për shkak se asnjëra prej ofertave që ne kemi bërë nuk u pranua nga kreu i LDK-s. Fillimisht ne ofruam që Lidhja Demokratike e Kosovës në bashkëqeverisje me Lëvizjen Vetëvendosje dhe me partnerët e tjerë që i kemi ne në mazhorancën prej 66 deputetëve, ta ketë zëvendës kryeministrin, Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe 3 ministri të tjera. Unë kam preferuar që zëvendësi imi të bëhet pikërisht zotëri Abdigjiku dhe në këtë mënyrë të fillojmë një kapitull të ri të bashkëpunimit e bashkëveprimit midis Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ju e dini që edhe para një viti unë pata shkruar një letër kryetarit Abdigjiku, më mirë ta bëjmë tash se sa më vonë koalicionin. Nuk u bë as atëherë, as tash, dhe kjo është për të ardhur keq, sepse në këtë mënyrë Kosova po shkon drejt zgjedhjeve të reja tërësisht të panevojshme, që i humbin kohë shtetit të Kosovës, por njëkohësisht edhe buxhetit të Kosovës mjete. Së paku 10 milion euro kushtojnë zgjedhjet e reja, të cilët do të sjellin rezultate parafërsisht të përsëritura dhe të cilët nuk do të sjellin zgjidhje, për shkak se sërish nuk do ta kemi numrin prej 80 deputetëve për të siguruar quorumin në sallë. Unë edhe mëtej besoj që zgjedhjet nuk janë të nevojshme dhe se është dashur të përpiqemi më shumë dhe sidomos nuk është dashur të refuzohet oferta jonë për bashkëqeverisje. Kur u refuzua oferta jonë për bashkëqeverisje, pra që Lidhja Demokratike e Kosovës ta ketë zëvendës kryeministrin dhe 4 ministri, në shpjegimin që vetëvendosja nuk duhet të ketë të 3 pozitat e larta shtetërore, atëherë ne bëm një ofertë tjetër për Lidhjen Demokratike të Kosovës, e kjo është që pozita e kryetarit të kuvendit dhe e nën kryetarit të kuvendit të pësojnë një rokad, ashtu që ose nën kryetari i LDK-s ose dikush tjetër për cilën përcaktohet LDK-ja zë pozitën e kryetarit të kuvendit, ndërka që kryetaria aktuale e kuvendit dhe ushtruesja e detyrës së presidentit, zonja Albolina Axhiu, do të bëhej nën kryetare e kuvendit aty ku tash është pozita e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në këtë mënyrë ne do ta kishim edhe më tej qeverinë, nuk do t'i kishim zgjedhjet e panevojshme, por përveç kësaj Lidhja Demokratike e Kosovës do ta kryesonte legjislativin, do ta kishte kryetarin e kuvendit, ndërkohë që për kandidatin ton, Glau Konjufsën, ne nuk kemi kërkuar vot për nga Lidhja Demokratike e Kosovës, ata vetëm le të votojnë si të duan. Pra, abstenim, kundër edhe për, por le të votojnë, sepse konsiderojmë që qasje shtetformuese, shtetndërtuese, progresive, është ajo në të cilën deputetët si të zgjedhurit e popullit e marrin të drejtën e tyre edhe si detyrim, si llogaridhënie, si përgjegjësi ndaj atyre që i përfaqësojnë, por njëkohësisht edhe për funksionimin sa më të të mirë të shtetit tonë dhe të sistemit të tërësisë institucioneve të Republikës tonë demokratike e parlamentare. Por as kjo nuk u pranua, pra ishte një mundësi që të mos thuhet që të 3 kandidatët vinë nga subjekti vetëvendosje, edhe pse qartazi në rast të zgjedhjes kandidatit të Lëvizjes Vetëvendosje, në atë rast i zgjedhuri nuk do të ishte edhe antari i Lëvizjes Vetëvendosje, por megjithatë natyrisht do të vinte nga subjekti vetëvendosja dhe në fund do ta kishim një president i cili ka pushuar se qeni antari i vetëvendosjes, kryetari i kuvendit do të ishte nga LDK-ja dhe ne do të vazhdonim punën tonë si qeveri, meqenëse se nuk u pranua bashkëqeverisja e insistohej që vetëvendosja të mos i ketë të 3 funksionet. Dhe tash
nuk kemi se çfarë ofertash të tjera të bëjmë më, në ndërkohë që as nuk u kërkuat diçka tjetër prej nesh. Ju e keni dëgjuar edhe deklarimin e zëvendës kryeministrit të parë dhe ministrit të punëve të jashtme të diasporës, nën kryetarit të parë të lëvizjes vetëvendosje Glauko Njufcës, i ka thënë se unë tërhiqem nëse ka figurë konsensuale, pra ne nuk e kemi pasur asnjëherë me çdo kusht Glauko Njufcën dhe nuk është e rastësishme që ne kemi propozuar Glauko Njufcën më pak se 30 orë para mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit, ndërkaq kundër kandidatën, deputetën tonë Fatmire Mulhaxha Kullçaku, kemi propozuar më pak se 3 orë para mesnatës ndërmjet 5 edhe 6 marsit. Pra, ne nuk kemi qenë asnjëherë të interesuar që të jemi total tek udhëheqja e shtetit në të 3 pozitat e larta, mirë po kur askush nuk sjell asnjë emër, ne ishim të detyruar që të ecim përpara si fitues të zgjedhjeve. Le të mos harrojmë që për herë të parë në historinë e Kosovës një subjekt politik i ka 51.1% dhe kjo ka qenë jo veç e pa parë, po edhe pa imagjinueshme, veç se ky është vullneti i popullit. Tesh ne nuk mund të krijojmë bashkëqeverisje, bashkëpunime në kundërshtim me vullnetin e popullit, në kundërshtim me rezultatin e zgjedhjeve dhe unë mendoj që nuk është mirë që të keq përdoret çështja e korrumit në mënyrë që të mos njihet rezultati i zgjedhjeve. Dhe përveç kësaj, subjekti lëvizja vetëvendosje me 57 deputet, ose si mazhorancë që jemi me 66 deputet, ne jemi të vetmit që kemi sjell emra. Ju e dini që ka qenë edhe emri i Andin Hotit. Në këto takime që kam zhvilluar unë 2 takime me kryetarin e PDK-s Bedri Hamzën dhe shumë më tepër takime me kryetarin e LDK-s Lumir Abdigjikun, vetëm lëvizja vetëvendosje është ajo e cila flet me emrat përveçëm. Të tjerët nuk po flasin me emrat përveçëm. Kam përshtypjen që shumë më tepër është fol për emrat përveçëm në vitin e kaluar kur bëhej fjalë për kryetarin e kuvendit, sesa tash për presidentin, ndërkohë që pikërisht emri i përveçëm i presidentit e bën situatën singulare, sepse aty është shumë e rëndësishme kush është emri dhe mbiemri që propozohet dhe do të zgjidhet. Pra edhe një herë po them, në këto takime të cilat kemi mbajtur, nuk kemi pasur kërkesa, nuk kemi pasur oferta dhe nuk kemi pasur propozime me emra të përveçëm. Që të gjitha këto i ka thënë vetëm lëvizja vetëvendosje. Nëse nuk ndryshon diçka në këto ditët e mbetura, atëherë thjesht mua më mbetet të konstatoj që ka më shumë dëshirë, vullnet, interesim për zgjedhje të reja se sa që kjo prezantohet. Ministra, për ta zgjedhur presidentin, a do të ndërgjon një zyrtare Partisë Demokratike për të gjetur një figurë konsensuale në këto ditët e fundit të afatit kushtetues, dhe pse është kaq e vështirë për lëvizjen vetëvendosje ose kaq i rëndësishëm posti presidentit për lëvizjen vetëvendosje, përderisa keni qenë të gatshëm për bashkëqeverisje me LDK-n, pse jo me afru një propozim LDK për president? Lidhja Demokratike e Kosovës ka thënë që ne nuk i kemi as përsofërmi numrat për të pasur presidentin. Dhe ju duhet ta kuptoni që Lidhja Demokratike e Kosovës i ka 15 deputet. Me 15 deputet mundesh mja mbledh në nënshkrimet vetëm për gjysmë një kandidat. Se edhe për kandidat, për president të duhen 30. Për të zgjedhur të duhen 61 në raundin e tretë nëse i kenë 2 raundet e para të 10. Pra, me fjalë të tjera, ata nuk kanë qenë të interesuar sepse kanë thënë që ne s'kemi numra për këtë gjë. Por nëse ka pas ndonjë ide për ndonjë figurë konsensuale, është dashur të ma thonë. Pra diçka jashtë prej partive politike. Në këtë kuptim, nuk po insistojmë ne që me do e mos t'i kemi të 3 pozitat. Nuk po insistojmë. Ne, pra si që kuptuat nga oferta e dytë, ne kemi propozuar që të ndrojnë vendet nën kryetari i LDK-s me kryetarin e kuvendit nga radhët e vetëvendosje. Nën kryetari i LDK-s që është edhe nën kryetar i kuvendit. Por nuk u pranua një gjë të tillë. Pra nuk mund të thuhet më tutje që vetëvendosja insiston në të 3 pozitat. Ajo që intereson lëvizjes vetëvendosje dhe qeverisë së Republikës është që të kemi mbarvajtje të punëve. Ju e dini që unë ngelem kryeministrin detyrë. Me atë çka do të mund të mbetet mongut Kosova është pa parlament.
që në fakt është arena kryesore e opozitës. Prandaj është një situatë për bindjen time, për bindjen vetëm pak se nuk e përfundova pyetjen, jeni me nxitim shumë duket, ëh. Domthonë qëllimi ynë është që të ketë mbarvajtje të proceseve dhe të mos shkojmë në zgjedhje të përsëritura të panevojshme, që unë nuk besoj që i doin qytetarët e Republikës. Por duhet ta kuptoni, nuk mund të kemi zgjidhje të cilët janë kundër zgjedhjeve që ne i patëm para diç më shumë se 100 ditëve. Përkatësisht me datën 28 dhjetor. 57 deputet vetëvendosja, mazhoronca është 6-6. LDK-ja i ka 15, PDK-ja i ka 22. Pra PDK-ja është 1/3 e mazhoroncës. Ndërkohë që nga unë ka kërkuar që të bëjë marrëveshje politike blanko, pa ma dhënë asnjë emër, e ku ata i propozojnë të dy kandidatët, të cilëve ne u asigurojmë në nënshkrimet dhe në fund edhe u votojmë njërin prej tyre. Domethënë, a e kuptoni situatën e pamundur në cilën ndodhem unë si kryeminist dhe kryetari i lëvizjes vendosje fituese në raport me partitë opozitare e bazuar në rezultatin zgjedhor. Pra, disa gjëra që diskutohen sot është thua se vetvendosja i ka 40 deputet e këto dy parti tjera nga 30. Më falni, po është 57 me 22 dhe me 15. Është 66 me 22 dhe me 15. Prandaj ne duhet ta respektojmë vullnetin e popullit dhe mbi këtë ta bëjmë një marrëveshje e cila është konsenzus shtetndërtues. Konkretisht për pyetjen e juaj, unë porsa përfundova këtë takim dhe para se të vi këtu tek ju, i dërgova një mesazh kryetarit të PDK-s Bedri Hamzës dhe tash le ta shohim se çka është e mundur që të ecim përpara, por me këtë rast dua të theksoj që propozimi ynë, oferta jone cila u refuzua për bashkëqeverisje me Lidhjen Demokratike të Kosovës ka qenë ekskluzive për Lidhjen Demokratike. Nuk do të jetë për PDK-n? Të gatshëm që t'ua japni postën e parlamentarit. Dhe ju presidenti. Me qenë se ashtu presidenta kryetare të Gobanit është e dyta sa i përket Së pari ju duhet të kuptoni diçka që vetë Lidhja Demokratike e Kosovës nuk ka konsideruar asnjëherë që asaj i takon presidentit. Pra ju duhet të kuptoni situatën e vështirë në cilën ndodhem unë. Nuk mund bëhem unë më LDK se LDK-ja. Pra vetë Lidhja Demokratike e Kosovës nuk ka konsideruar që asaj i takon pozita e presidentit. Dhe nuk e ka kërkuar një gjë të tillë. Unë nuk mund të ofroj në negociata çka s'kërkohet nga pala tjetër. E para, më falni vetëm t'ju përgjigjet. A jeni me nxitim shumë, a? Jo. Dhe nuk ka mundësi unë të ofroj çfarë ata më kanë thënë që nuk e kërkoj. Pra, ekzistojnë disa rregulla elementare në bisedime me midis palëve. Dhe Lidhja Demokratike e Kosovës me 15 deputet, siç ka dalë nga zgjedhjet e fundit, nuk beson që ka të drejtë të kërkoj pozitën e presidentit. Pra ajo vetëm çfarë ka thënë është që vetvendosja nuk bën t'i ketë të 3 pozita. E në atë situatë ne bëm një ofertë, unë besoj shumë të përshtatshme, se fatkeqësisht nuk u pranua sot. Edhe një herë po e ritheksoj. Është dallimi shumë i madh në këto vota që të mund të bëhet gjithfarë hamendësimi, sepse ne edhe nuk mund të shkojmë kundër vullnetit qytetar. Unë e di që ka dikush që ndoshta do të dëshironte që vetvendosjet mos e kaloj as pragun. Por s'është e mundshme kjo gjë. 57 deputet, 51.1% populli i Kosovës ja ka dhënë vetvendosjes. Pa u respektuar kjo nuk mund të ketë marrëveshje. Se në kryetari i Partisë së Kurtit se nuk propozoni ndonjë emër tjetër që mund të jetë më konstitucional dhe në 28 prill konsiderohet kuvendi shpërndar në rastin e ungjillet në zgjidhje, cila do të jetë data më e përshtatshme ndoshta si pasush për mbajtjen e zgjedhjeve të reja. Ne kemi provuar për kandidat konsensual dhe nuk kemi arritur. Në ndërkohë partitë tjera opozitare nuk kanë sjellur asnjëherë asnjë emër në përputhje me kriteret që i kërkonin prej nesh. Pra për neve kërkonin kritere, por me ato kritere nuk kanë sjellur ndonjë propozim të tyre. E tash unë jam kryeministër dhe ne kemi propozuar si lëvizje vetvendosje njeriu e dytë më të votuar në historinë e Kosovës, Glau Konjufcën, për të cilin besoj që të gjithë pajtoheni që ka mirëkuptim e dashamirësi edhe nga opozita dukshëm më lartë se për mua. Pra ne nuk ua kemi propozuar opozitës dikë që ata e duan më pak se mua, po dikë që ata e duan më shumë se mua.
Dhe Glauku Njusa i ka mbi 318.000 vota. A kuptoni? Glauku Njusa është njeriu i dytë më i votuar në historitë e Kosovës. Atë e propozuam ne në kushtet kur unë jam kryeministër i rizgjedhur. Dhe sërish, po të kishte ndonjë figurë konsensuale, ne menjëherë do ta pranoni. Dhe mos harroni, po e ritheksoj, që Glauku Njufsën e kemi propozuar më pak se 30 orë që nga skadimi i atij afatit përkatës në natën ndërmjet 5 edhe 6 marsit, si subjekt fitues nuk mund ta prisni mesnatën ndërmjet 5 dhe 6 marsit pa propozuar asnjë emër. Dhe ne e bëm këtë kur pam se askush nuk po sjell asnjë emër. Pra, ky është problemi që kemi si qeveri, me qenë se ka një lloj vullneti për të keq përdorur faktin që duhet të qëndrojnë 80 veta në sallë, ku për bindjen time shumë e rëndësishme është funksionimi demokratik i Kosovës, mbarvajtja e projekteve edhe e proceseve, edhe shumë të mira që na presin edhe nga bashkësia ndërkombëtare, por natyrisht me kushtin e një lloj stabiliteti institucional në Kosovë. 34 ditë ka mbetur edhe 7/24 sa caktoi gjykata kushtetuese. Për PDK-n ju se keni shfrytzuar këto ditë në mënyrë serioze për të diskutuar për zgjedhjen e presidentit, për faktin që keni insistuar në kandidat që janë partijak, që vjen nga vetëvendosje. Dhe kjo sipas opozitës, rrjedhimisht PDK-s është e papranueshme. A jeni gatshëm për hir të një kompromisi të ofroni një apo dy oferta siç ja keni ofruar LDK-s, këtë rast PDK-s? Ju thatë, sipas PDK-s, rrjedhimisht opozitës nuk është bash shenjë barazisë. Pra, së pari, nëse PDK-ja është serioze, atëherë do duhet takoheshim. Mua mu tha që nuk mund takohemi pa u pritur aktgjykimi i gjykatës kushtetuese. Dhe kur nuk ndodhi, kur u bë aktgjykimi i gjykatës kushtetuese, prap nuk ndodhi takimi. Pra, nëse flet për seriozitet dhe për përkushtim në proces, së paku duhet takohemi. Ju e dini që deputetët edhe kryetarët e partive politike bëjnë aq shumë takime. Po, disi përveç me mua. Pra, nuk është mungesë serioziteti dhe sinqeriteti nga ana ime. Unë jam shumë i interesuar, i gatshëm, i hapur që të takohemi. Mirë po, ka një farë bojkoti. Tash, ju mund të hulumtoni në palën tjetër, si është e mundur që të thuash se duhet të merremi vesh, por ja që nuk pranoj takohemi. Ju e mbani mend edhe vitin e kaluar, çfarë bllokade. Por duket që 28 dhjetori po mohohet, thu se s'ka ndodhur kur gjatë ditë. Dhe thu se edhe më tutje ndodhemi në vitin 2025. Unë nuk e di për të tjerë, por unë besoj që viti është 2026. Kryeministër, zgjedhjet